Lexojini dhe të tjerat, Lediana Prenga këshillon fansat e saj që të gjitha postime që ja poston në profilin e saj Instagram Lediana Fitness dhe për më tepër të gjitha komentet që lidhen me mënyrën se si tjetoni, stilin e jetës, pa diskutim dhe të gjitha ushqime që duhet përdornin, ndryshimet e stilit të jetesës duhet fillojnë rënjësisht nga të gjithë ju. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Prandaj lexojini sepse janë dieta mjaft të vlefshme për të gjithë ju.